mod. Mirë se jo vetëm mod, përshëndetje dhe mirë se vini në takimin më argëtues të fundjavës me mua në vinën. Ngjarjet dhe personazhet më pikant të momentit nuk na kanë shpëtuar as këtë herë. Do të fokusohemi sot tek tendencat e stilit të prezantuara nga profesionistët e veshjeve dhe të flokëve. Gjithashtu ju ftoj të zbuloni pas pak se cilat janë eventet që kanë rrëmbyer vëmendjen e medjave ndërkombëtare këtë javë. Mbrëmja e bamirësisë Anfar në Kanë shënoi këtë vit një rekord të paparë. 1.6 miliona euro shpenzoi Roland Leka në Ankandin për 31 fustane. Pas pak, ju rrëfejmë ekskluzivisht prapa skenat e blerjes së çmendur nga biznesmeni shqiptar që dikur pushtoi revistat aziatike. Askush nuk do dënte të ishte në vend të Rita Orës në këtë moment, pavarësisht turneu të suksesshëm në Britani. 27 vjeçaria është përfshirë në një përplasje me komunitetin LGBT. Deklarata se është biseksuale nuk e ndihmoi, përkundrazi. Tani po e akuzojnë se ajo e përdori në funksion të biznesit, por cila është e vërteta e zbulojnë pas pak në analizën me gazetarin e The Independent, Yusuf Tamana. Format e kolme duket se janë trendi i momentit, me gjitha të përtej glamurit të linjës të brendshmeve të sapo prezentuara nga Rihanna. Realiteti i vajzave mbi peshë është krejt ndryshe. Njihuni me Elda Koçian, blogerja e cila nuk do t'ja di për të ashtu quajturat standarde trupore. Ju prezantojmë zyrtarisht tendencat e flokëve që do ishini kudo këtë sezon. Parukierët e famshëm italian rrëfejnë sekretet e personazheve të televizionit, pa haruar këshillat për një look sa më veror. Rikthehemi sërish bashkë për të fokusuar tashmë në një prej eventeve më prestigjioze të botës së modës. Anfar është mbrëmja gala që bën bashkë biznesmen dhe personazhe televiziv në një ankand në grumbullimin e fondave në luftën kundra AIDS. Na ka surprizuar vërtet të gjithëve këtë herë. Njëri shqiptar pagoi shifrën e çmendur për një koleksion fustanës, si dhe rëmbeu puthjen e 31 supermodeleve. Se çfarë ndodhi 2 ditë më parë në Anfarin e Kanës e zbulojmë bashkë tani. Në panoramën më gjepsëse të Rivierës Franceze, rezorti luksoz Cap Rock mikpriti për të 25-in vit radhazit të ftuarit VIP të eventit më glamuros të bamirësisë në botë. Ndër 12 ditët e festivalit të Kanës, Anfar Gala na befason gjithnjë me paraqitjet super elegante të yjeve në tapetin e kuq. Aktoreja Kristen Stewart, supermodelet Irina Shayk, Heidi Klum, Alessandra Ambrosio apo Adriana Lima ishin vetëm disa prej celebriteteve që çmën në dhjetra fotograf nga gjithë bota. Dhe sigurisht Leona Qereti. Shqiptarja e skandaleve në tapetin e kuq nuk mungoi as këtë herë në mbrëmjen ankand, me një fustan të dukshëm gjurë floriri, 38 vjeçaria. As këtë radhë nuk la vend për të imagjinuar. Siç mund ta dini, Leona nuk është e vetmja shqiptare që bën namin në media sapo del në një tapet të kuq të huaj. Vitet e kaluara, në Anfarin e Kanës janë parë edhe Angela Martini dhe Aurela Hoxha. Por përpos rrëzëllitjes së fustaneve dhe stolive, shkëlqimi i vërtet i personazheve matet me donacionet që kryen për luftën kundër AIDS. Akti i parë i bamirësisë është blerja e biletës, që nis nga 15.000 euro për kategorinë e mbështetësve të kauzës, në 30.000 euro për të shënuar emrin në listën e padronëve të mbrëmjes. Më e privilegjuar është kategoria e bamirësve, 115.000 euro, të cilve u rezervohet një tavolinë dyshe. Shifrat variojnë deri në 570.000 euro për të rezervuar një tavolinë prej 12 personash, privilegj që vjen bashkë me detyrat si organizator. E me gjitha të nivelli më i lartë i bamirësis në Anfar Gala, i takoj fituesve në 11 ankandet për 11 objekta apo vepra të ralla. Sold!
biznesmen e filantrop, e hapën thesin e parave për makina luksoze si McLaren 570S Spider, apo vepra arti si çishte portreti që aktori Pierce Brosnan i kishte projektuar legjendës e muzikës country, Bob Dylan. Oferta fituese, 1.2 milion euro. The winning bid, in the middle of the room, at 1.200.000 euros! Sold! Congratulations! Një prej relikeve më të përfolura të Ankandit ishte edhe koleksioni i pëlliqeve të aktores më vanitoze në historinë e Hollywoodit, Elizabeth Taylor, ushit për 425.000 euro. It is your choice to bring you and 50 of your closest friends to my home in LA, Club Paris, New York, LA, you pick it, or even Ibiza at one of my shows. I will DJ, we will have the most incredible night. Mes 11 blerësve të shfrenuar, besojeni ose jo, por ai që surprizoi jo vetëm miliarderët botëror, që një i ri nga Lezhë. The man is there. You see, we just see a glue stick. Roland Lekaj, i njohur për pozat joshte si model në revistat aziatike, ofroi shifrën më të lartë për koleksionin e përbërë nga 31 fustane të Karin Northfield. Për 1.6 milion euro, Roland Lekaj mori bonus dhe nga një puthje nga supermodelet e momentit. Një ditë pas ngjarjes gati të pabesueshme, Roland rrëfen direkt nga Franca për jo vetëm mod, gjithë prapaskenat e Ankandit milionësh. Ankandi zgjati për rreth 12-15 minuta, nuk mund ta përshkruaj dot me fjalë atë që përjetova atë natë. Ishte një adrenalinë shumë e veçantë. Pa marrë parasysh edhe një herë na, shumën që do ishte, unë isha i bindur që atë bletë do ta bëja për nusën. Edhe ato lek i dërguaj për bamirësi. Dhe gruaja krijoi gjithçka. And Woman Created All ishte titulli i sfilatës speciale ku parakaluan modelet më të paguara të momentit. Një tribut për lëvizjen Me Too, që përpiqet t'u jap forcë zërit të grave të abuzuara. Por nëse pyesni veten se ç'do të bëjë Rolandi me 31 fustanet, mos u shqetësoni. Modeli shqiptar është prej vitesh i martuar me supermarkën kineze Yuen Hong, presidente e një prej markave më të njohura të kozmetikës në Azi. E njohur në Evropë me emrin Teresa, pra si Nën Teresa, ju ka zënë vend mes shumë personaliteteve të angazhuar në vepra bamirësie. Bashkë me të edhe Rolandi, viteve të fundit janë pjesëmarrësit që nuk mungojnë asnjëherë në mbrëmjen Amfar. Mua personalisht me Amfar më ka lidhë faktit që unë njoha me nusën time, me bashkëshorten, para 4 vitesh e gjysëm dhe ajo kishte disa herë që merrte pjesë në Amfar. Pastaj unë isha edhe unë i ftuar, duke qenë se është një eveniment ndërmat më lejt, më të veçantit që përsa i përket artit, dhe ku janë mbledhur gjithë aktorët e Hollywoodit, muzikantë, gjithë njerëzit e famshëm të televizionit. Edhe kjo ka qenë shtysa që unë kam shku drejt asaj rrugë, drejt asaj familje të Amfarit. Këtë herë në Cap Rock, kinezja Yu u shfaq krah shqiptarit me një fustan të pazakont. Ajola Lekaj është motra e Rolandit e gjithashtu dizenjatorja e lukut të kunatës së saj. Një faleminderit të veçantë shkon përsëri për motrën time, për kujdesjen e nusës natën Amfarit, që ka qenë non-stop në backstage, duke kujdesur për të, për lukun e saj, por gjithashtu edhe për mua.
Amfar mbetet eventi më i rëndësishëm ku prania e yjeve të artit nuk kalon vetëm sa për të mbushur faqet e revistave me lajme spektakolare. Shpresojmë që të ketë sa më shumë njerëz bën këtë gjë, siç e bëra unë për punën e rrobave, siç e bën edhe shumë njerëz tjerë për punën e shumë blejve të tjera që u bën atë natë me Amfar. Dhe sa më shumë lekë të mbledhura së bashku të shkojnë në vendin e duhur gjithmonë për kurimin, për gjetjen e ilaçeve, për kurimin e sidës dhe shumë smundjeve tjera. Artistë si Sting, Ellie Goulding, Shaggy, Grace Johnson apo Jason Derulo ishin të ftuarit special të cilët dhuruan performanca live, duke hequr dorë kështu të paktën një herë në vit nga faturat miliona dollarësh që u presin zakonisht organizatorëve të koncerteve. ...37 milion njerëz në të gjithë botën janë të infektuar nga virusi HIV. Përgjetjen e një kure e cila do t'jep të fundin e pik epidemisë së AIDS-it, solidarizimi është më i rëndësishëm se kur. Profesionistët shqiptar të flokëve nuk kanë qenë kur më pranë tendencave dhe këshillave të mjeshtrave italian të cilët kanë kuruar imazhin e shumë myjeve botërorë të spektaklit. Krahas formave dhe ngjyrave të sezonit pranverë-verë, ju sjellim edhe disa sekrete bukurie nga goja e vet atyre të cilët kanë krijuar imazhin e shumë personazheve që të gjithë i adhurojmë. Të realizosh një prerje apo një lyerje është në fakt shkencë më vete. Dy ditë zgjati trajnimin në të cilin profesionistët shqiptar të flokëve përvecuan trendet më të fundit të stilimeve, prerjeve dhe ngjyrave të sezonit. Mjeshtrat italian të bukurisë shpjeguan teknikat e reja të parukjerisë, u deshën orë të gjata pune e përqëndrimi, e gjitha me qëllimin final që edhe ne të jemi në një hap me sugjerimet e stilistëve që prej vitesh kurojnë imazhin e personazheve që influencojnë modën. Un mix and match di look. Quindi questa miscelazione di E ka emrin mix and match, pra një përzierje tendencash të ndryshme, nga format e lëvizshme tek floku i drejtë. Con sovrapposizione di ciocche di capelli lisci. Andiamo ad sovrapporre nel mondo delle acconciature Kapjet me gërsheta ose voluminoze në flokë të butë ku ndërthuren gërshetat. Këtë javë, grupi Fashion Mix dhe RG Cosmetics prezentuan një koleksion të plot nga stilimet ekstravagante, të shkujdesura apo klasike dhe femërore. Vengono fatte alcune tecniche di colore. Teknikat e ngjyrave të këtij sezoni janë gjithë përfshirëse, përshtaten si me ngjyrat më neutrale ashtu edhe me ato më të fortat. Në koleksionin që prezantuam sot kaluam nga e kuqe e ndezur tek biondet e ftohta deri tek drithijet natyrale. Shumë të preferuara janë si ngjyrat pastel për vajzat me stil avantgard, ashtu edhe nuancat e gështenjës, nga më natyralet tek reflekset e bakrit. Por si u përshtatën trendet e momentit tek disa vajza shqiptare? Tendenca të 2018-ës, siç e shikoni, i keni në lukun e vajzave. Ka një kolor shumë të lumtur kur ti e shikon, nuk të ndjell dëshpërim. Është përdorur ngjyra natyrale dhe kuqja në endezur. Një ngjyrë roze lehtë e cila e bën më të veçantë. Dhe modelja është pak rock, përdoret në jo në të përditshme, ndërkohë ne kemi në një modele e cila do performoj diku. Prandaj është kjo, mund ta shikoni edhe nga mbrapa për të tërhequr vëmendjen, po, për të performuar siç është dhe kjo sfilata jonë. Tendenca është në ngjyra të bukura, të çelura, jo në natyrale, në kafe, në bezh, në të vjetër, sepse ato nuk të japin dritë në fytyrë. Dhe tani ngjyrat janë, prandaj kanë përdorur fluor, rozën, pinkun, të gjitha koloret. Alda ka përdorur prerje të flokut, është prerja Bob, e cila shoqërohet me fije natyrale
të padukshme, jo shumë të ndezura. Ma vanno sempre ancora quest'anno abbiamo molti intrecci, molte tecniche di. Edhe këtë vit kemi shumë prerje të shkurtra, por kemi edhe teknika të reja të prerjes, të frymzuara nga modeli Shop, një lloj më i shkurtër i modelit Bob. Pra, Bobi vazhdon të mbetet trend, por i sjell në një mënyrë më të re. Në variantin e gjatë Lob, apo të shkurtër, Shob, disa prej figurave më të njohura të spektakleve italiane nuk bëjnë kompromis me imazhin. Mban gjithnjë një prerje të shkurtër të bukur, pothuajse gjithmonë me të njëjtin model flokësh. Është shumë e rëndësishme sepse me atë look ajo ka krijuar personazhin e vet. Me atë model flokësh njihet. Salvatore Maria ka kaluar në duart e tij flokët e shumë prej personazheve më familjare të televizionit italian. Si pjesë e një kompanie me nam ekspertësh bukurie, Salit i ka rënë për pjesë të merret me ato që ne i admirojmë vetëm nga ekrani. Alessia Marcuzzi ha avuto il piacere di conoscerla e di curare il look in diverse. Kam patur kënaqësin të kuroj lookun e Alessia Marcuzzi në evente të ndryshme, ndër të cilat edhe Coca-Cola Summer Festival, pasi ajo e ka drejtuar disa herë. Është njëri i bukur, solar. Mban një ngjyrë shumë të bukur, ndjek tendencat e modës me një bjonde shumë të bukur, por gjithmonë me flokë shumë të kuruar. Është shumë e kujdesshme në këtë aspekt. Përdor produkte të veçanta sepse i duhet të ruaj atë lukun e rregullt dhe bjondja duhet të shkëlqejë gjithkohës. Por a janë me të vërtet aq kapriçoze sa mund të imagjinohet kur vjen fjala tek luku? Secondo del personaggio, a secondo se tua line. Varet nga personazhi, nëse ai të mban mend, pra nëse e ke krijuar shumë herë, funksionon kështu me shumicën e personazheve. Nëse kam punuar me ty shumë herë, ndjen të sigurt. Mund të të këshillojnë diçka se si e kanë idenë, por nëse ke krijuar një raport të mirë me ta, të lënë dorë të lirë. Në përgjithësi ka një menaxher i cili thotë, "Dua t'ja bësh flokët kështu." Pra të këshillon që të mos devijosh nga imazhi që ka personazhi. Vajzat e ekranit shpenzojnë sa të jetë nevojshme për të krijuar lukun që kërkojnë. Krijojnë një imazh të cilin duhet ta ruajnë pavarësisht shpenzimeve. Dhe për flokë plot shkëlqim si të tyret, nuk ka fjalë për produktet. Duhet të jenë pa tjetër bio. Prej 50 vitesh, e famshmja Soko është një prej markave të përzjedhura të italianëve për të trajtuar flokët si princesh. Por në fakt, produktet e njohura si eliksiri i bukurisë, linja Keramina H apo linja Biomed, janë prej vitesh pjesë e tregut shqiptar. E c'è una tendenza fortissima oggi in tutti i mercati. Kohëve të fundit ka një tendencë të re të produkteve për flokët që kanë nisur nga Evropa e drejt të gjithë tregut ndërkombëtar. Njerëzit janë vendicuar dhe po kërkojnë produkte natyrale. Më shumë se një tendencë e re, është një realitet krejt i ri. Ka nisur nga industria ushqimore, por sot ka pushtuar tregun e produkteve kozmetike. Flasim për produkte bio, natyrale. Njerëzit po u kthehen trajtimeve natyrale të bukurisë. Natyrale, quindi un ritorno al naturale che è importante. Si një ndër njerëzit që u ka qëndruar afër në momentet plot tension të prapaskenës, Sal e ka parë vetë si sillen në të vërtetë jashtë ekranit yjet e spektakleve italiane. Maria De Filippi può sembrare nel backstage una persona. Maria De Filippi mund të duket njëri shumë i sert, kur e shikon jep idenë e një gruaje shumë të fortë. Ka një imazh imponues, por në fakt është shumë e shoqërueshme. Beson shumë tek të rinjt, bën shumë për ta dhe ndihet shumë komod me të. Molto socievole che crede molto nei giovani, fa tanto per i giovani e mette a tutto a tutti a proprio agio. Ho curato Ermal Meta, l'ho curato sì a Sanremo. Kam punuar me Ermal Meta në Sanremo, tek edicioni ku konkuronte në kategorinë të rinjve, por edhe te ky i fundit. Gjithashtu në emisione dhe koncerte, është një njerëz i jashtëzakonshëm. Djali i thjeshtë si ne. Imagjino, tek Sanremo i parë ku mori pjesë, e shoqërova me makinë nga hoteli ku ishim deri tek teatri Ariston. Hyri në makinë krejt normalisht, ishte shumë i shoqërueshëm. Io dedico questo premio alla mia casa discografica. I mban flokët shumë të çrregullt, duken thuajse sikur si ka prekur me dorë. I than pa i krehur fare, nuk i rregullon sepse i kalon shpesh duart nëpër flokë. Tani i mban më të shkurtra, por në përgjithësi mban modele flokësh sa më të thjeshtë. Si ti vi, ka një look të natyrshëm. Vi
prendermi, per favore? Per favore, ma io corro! Ho uno staff tra trucco e parrucco e styling di... Ishim një staf parukerësh dhe grimierësh për rreth 12 profesionistësh që i rinin mbi kokë, kujdeseshin për çdo gjë. Merri me mend, gjithë ata njerëz mbi kokë, le të themi se është një perëndesh, një yll, thjesht e mrekullueshme. Ajo vetë është shumë e shoqërueshme, përpiqet të t'jap muhabet, të krijojë komunikim. Janë të tjerët ata që e ruajnë, i rinë gjithkohës afër. Sepse, e po ajo është Nicole Kidman. Si pas sal, as vajzat tona të ekranit nuk i lën asgjë mangët tendencave të fundit. Por Merita u mbetet edhe parukierëve tan, të cilët viteve të fundit nuk i lën të shpëtojnë në vende të tilla, ku prezantohet zyrtarisht moda e sezonit. Jemi bashkë në Jo Vetëm Mod, në ekranin e televizionin plan. The mod. Në epokën e të Kolmeve Kardashians, duket sikur gjithmonë e më shumë personazhe po heqin dorë nga dietat ekstreme për të përqafuar trendin e ri të formave. Nga ana tjetër, duket sikur industrisë së modës nuk i leverdis shumë të përshtatet këtij revolucioni në tapetet e kuq. Kriteret e pranimit të modeleve në sfilata vijojnë të mbeten po aq strikte, aq më tepër kur vjen fjala tek përmasat. Më shumë se sa me peshën ka të bëjë me përmasat. Çështja është se rroba duhet të bëjnë. Nëse nuk ke përmasat e duhura, dizajnatori nuk të përzihet, sepse ka vetëm një mas për çdo veshje. E megjithatë, edhe në botën e egër të modelingut, disa vajza të mbushura pozon vende të rëndësishme në revistat më prestigjioze, janë imazhe të markave më luksoze të fashionit, madje edhe po sfilojnë krah modeleve 90-60-90. Më e famshmja dhe më e paguara është ndoshta e para modele e masave large që vitin e kaluar sfiloi për Michael Kors, Ashley Graham. Të kesh vetbesim nuk do të thot vetëm ta pëlqesh trupin tënd, do të thot ta kontrollosh atë, të jesh krenare për trupin që ke, ta dominosh çdo vend ku hyn. E shpenguar dhe e sigurt në hapat që hedh, shfaqet Angela Peristeri në videon e saj të fundit, Insanely in Love. E veshur vetëm me një këmish nate, këngëtarja nuk i fsheh as pak belin apo kofshët e kolme, ndonse disa kilogram më shumë se klipet e saj të parë. Mund të thonim të njëjtën gjë për Encën, një prej të paktave personazhe që pavarësisht ekspozimit pa mas në media dhe rrjetet sociale, nuk është nënshtruar ndryshimeve drastike në peshë. ...23-vjeçarja komentohet shpesh se ndërhyn me Photoshop për të reduktuar kilogramët. Por në kontrast me atë që ofron në të vërtet, më shumë se një vajzë mbushur dhe krenare, në klipet e saj Enca luan rolin e vajzës delikate. Me artistët që i tremben imazhit të tyre real, dita kur do të bëhemi edhe ne me një Ashley Graham duket e largët. Por prisni pak. Elda, një vajzë e re nga Tirana, po lufton për të mposhtur para gjykimit kërshi vajzave të mbushura. Shqipëria do pa kohë se të mësohet në atë idenë e të shëndoshurave që të jenë krenare për veten e të shfaqen me krenari
në plazh apo diku tjetër. Të veshi rroba të ngushta, të veshi rroba me ngjyra. Po gjërat po ndryshojnë vash vash. Un kam shumë vajza që më shkruajnë çdo ditë vetëm falteun. Un dola në plazh me rroba banje vetëm falteun. Po vishe me ngjyra sepse vishe vetëm të zeza. Edhe kjo më bën shumë të lumtur. ...25.000 ndjekës, 1.000 foto sensuale ku nuk kompleksohet nga kilogramët të tepërt, ndryshe nga trendi i blogereve fashion, me poza perfekte dhe imazh të kuruar në detaj, 23-vjeçarja Elta Koçia na ka habitur me vetbesimin që shfaq kudo në Instagramin e saj. Nga fotot ku nuk e fshet celulitin, tek mesazhet frymëzuese për vajzat që të mësojnë ti duan defektet e tyre njerëzore. Nëse ka çdo ditë, më thonë, një shëndoshur, jem... mos ha, mos bëj, janë çdo ditë. Edhe ka shumë raste që një person që mua më ka patur inat ose ka hedhur shumë negativitet në komentet e mia ka përfunduar duke thënë që unë të adhuroj ty, ti që ke shumë e mirë, nuk e di që ishe kaq e mirë, kaq pozitive. Ka ndodhur shumë herë. Kjo dhe para disa ditësh ndodhi në fakt që dikush më shau në komente dhe pastaj më tha që wow. Ti ke vërtet shumë pozitive si nuk e kisha kuptuar. Vite më parë, asgjë e mendonte se një ditë do të ishte pikërisht ajo që do duhej të luftonte me gjykimin për peshën. Elda, si shumë vajza të tjera, ëndërronte perfeksionin, por një problem shëndetësor i ndryshoi jetën krejtësisht. Po u fillova të shëndoshe për shkak të tiroideve. Edhe në atë, unë gjithmonë kam qenë shumë tip i hedhur, shumë krenare për veten, gjithmonë, por që ti isha e shëndosh ishe një sfid për krenarin për veten time. Kam shtuar goxha deri te 15-20 kg nga pesha ime. Por nuk është se kam bërë një ndryshim, se nuk ishe në dorën time. Ishe trupi im luftonte me trupin tim. Unë nuk isha çfarë bëja me këtë gjë. Ndonë se jemi mësuar që jetesën e shëndetshme të asociojmë me fizikun elegant dhe të tonifikuar, tani me sa duket duhet ta hedhim poshtë këtë tezë. Ushqem shëndetshëm, bëj yoga, bëj ushtrime, ato çfarë trupi im mban. Por me modelin e saj nuk janë vetëm vajzat mbi pesh ato që Elda Krenare për pamjen përpiqet të frymëzojë. Duam të ndryshojmë, të dihemi më mirë, të bëjmë më mirë për veten tonë. Por që nuk mund të bësh me magji, nuk ka asnjë zgjidhje magjike që unë duhet të bëjmë si kjo edhe se strukturat e trupit sigurisht janë të ndryshme. Se ka vajza të dobta që ndjehen keq pse nuk kanë pak bela, po pse nuk kanë pak vite, kofsh. Prandaj ne duam të përfshijmë të gjitha vajzat në body positivity, edhe të dobtat edhe të shëndet. Çfarë do lloj mase, çfarë do lloj strukture duhet i përfshijmë, sepse nuk mund të ngrejmë një femër në piedestal e të ulim dikë tjetër. Krahas postimeve motivuese në Instagramin e Eldës nuk mund të mos tërheqim vëmendje fotot romantike pranë partnerit të saj Sergio. Më mbështet shumë, më shoqëron nga do, më mbështet nisën timin që ka marrë, përse nuk mund ta nxjerrim në kamera, se kam frikë se ma marrë, nga që shumë i bukur. Besoj se ishe me shikim të parë, për mua të paktën, po edhe për Sergio ishe me shikim të parë, është e sigurt. Si feministe, fizioterapiste e re nuk e lati shpëton të djaloshi me muskuje me sytë bëjqjeli. Do një është në sigurisht, po unë e kapë e para, se nga që është shumë i bukur, dhe e kapën të tjera, po unë është shumë është kapë, dhe e kapë a vetë, që ditën e parë që erdi në punë. Në asë kush nuk në mësoj të duham vetën, ma është pas tërtisa është duham të këtë tjetër. Ne duham të këtë tjetër pa... Pa e vërë mëndje se si ka është i shëndosh, apo është i bukur, apo është i shëmtuar, apo ne e shikojmë atë si një perfekt. Pse mos ta nisim të vetja jonë? Ato perfekcion, ato dashuri, ato respekt, pastaj ta kalojmë të dikë tjetër. I get it how I live it. I live it how I get it. Come the motherfucking digits.
Këtë filozofi duket se e ka përvetësuar së fundi edhe Rihanna, e cila e di se çdo të thotë të ndihesh e gjykuar për peshën. Por më shumë se sa mund të vriste mendjen për të rrëzuar kilet e shtuara, ylli i muzikës diti ta kthej transformimin trupor në armë biznesi. All women enjoy being fun and sexy. Javën e kaluar, 30 vjeçare e adhuruar në të gjithë botën, prezantoi linjën e saj të brendshmeve për vajza dhe gratë kolme. Savage X Fenty ka 90 modele seksi nga masa extra small e deri në extra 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 large. I know what it feels like to be left out. E di se çdo të thotë të ndihesh e përjashtuar nga standardet tipike. Doja të krijoja gjëra me të cilat unë do të ndihesha rehat, kështu siç jam. Të mendoja për aspekte të cilave dizajnatorët në përgjithësi su kushtojnë rëndësi kur vjen fjala tek tipologjitë e trupave të grave. Për herë të parë, Riri shokoi fansat me paraqitjen topçe në festivalin tradicional të Barbados në 2017. E ndonë se na u mësua syri, vetëm kohët e fundit Rihanna është vënë në qendër të kritikave për shtimin në pesh. Megjithatë, adoleshentja extra small që pushtoi botën me Umbrella, ndihet krenare për çdo gram të trupit të saj. I'm not gonna say hey guys, but the walk-in sucks actually. Hi. Hi. Jemi bashkë në jo vetëm mod në ekranin e televizionit plan. The mod. Her name is Laura. We learned a lot of how to do it like we do it like we want. Nuk është qef të jesh në vend të rita orës në këto momente. Është fjalia e parë e artikullit të publikuar në median kontroverse britanike The Independent, një prej qindra shkrimeve në adresë të shqiptares lidhur me skandalin e fundit të jetës personale. Kënga e re, Girls, i kishte të gjitha gjasat për t'i dhuruar më në fund 27 vjeçares shpërthimin e vonuar në tregun e egër amerikan. Bashkëpunimi i Ritës me tre artiste hits të momentit, u reklamua sikur do të shndërrohej në një himn feminist. Por përkundër pritshmërive të kantautores, teksti i Girls, ku Rita pranon hapur biseksualitetin, shkaktoi zemërimin e vetë vajzave të industrisë. Në lejoni t'ju rikujtojmë pjesën e këngës ku Rita lë të kuptohet se pëlqen të dyja gjinit. Ç'është e vërteta, për botën jashtë, skandali i Ritës nuk ka të bëjë me faktin se ka patur histori biseksuale. Por se komuniteti LGBT në botë nuk e konsideron Rita Orën një përfaqësuese të denjë. Jo vetëm mod, bisedoj me autorin e shkrimit të shumë përfolur botuar nga The Independent, Yusuf Tamana. Ndërsa media tona se kanë marrë akoma veten nga tronditja për biseksualitetin e çikës së sahatçinëve, gazetari britanik në rrëfen një realitet krejt tjetër, me të cilin Rita Ora duhet të përballet në këto momente. Always, it's always been more accepting for two women to be seen kissing than two men to be seen kissing. Për opinionin, dy vajza duke u puthur ka qenë gjithnjë më e pranueshme se sa dy djem duke u puthur. Sepse burrave heteroseksualu pëlqen të shikojnë dy vajza duke u puthur. Por në rastin e Rita Orës, njerëzit janë më të prirur ta sulmojnë sepse deri tani ajo nuk ishte shfaqur imazhin që jemi mësuar të shikojmë tek artistet biseksuale apo të pavendosura për seksualitetin. Kjo shtron një pyetje tjetër, si duhet të jetë dikush për të konsideruar biseksual i denjë? Si duhet sillet? Çfarë duhet bëj? Mendoj se ky është problemi i vërtet me akuzat ndaj Rita Orës. Refreni ku dëgjohet se kur vajzat bëhen tapu pëlqen të puthin vajza, duket se ka fyer disa nga artistet më të famshme të komunitetit LGBTI.
Kantautori e njohur amerikane Kehlani e konsideroi mesazhin e Girls një hap prapa në sfidën e biseksualve dhe të pavendosurve për t'u trajtuar si njerëz me ndjenja si gjithë të tjerët. Po kështu edhe artistja Hailey Kiyoko, e cila ju kundërvu se si është dashur ndonjëherë të pi kupa që të puth çupa. Për të puthur një vajzë, duhet fillimisht të ndjejë për të. Me gjithë këtyre akuzave, Rita Ora nuk qëndroi e heshtur. Në një deklaratë të guximshme në rrjetet sociale, artistja i buri kapakun aludimeve që lindën nga teksti i këngës. Girls përfaqëson të vërtetën time dhe është një tribut i mirë menduar, i sinqert dhe shumë i vërtet i përvojës time jetësore. Gjatë jetës kam patur marrëdhënie dashurie me gra dhe burra dhe ky është përjetimi im personal. Nëse mënyra si e kam shprehur veten në këtë këngë ka fyer ndokënd, kërkoj ndjes. Nuk do të lëndoja kur qëllimisht asnjë pjesëtar të komunitetit LGBT apo kudo tjetër. I think it's important to note that Rita Ora didn't really decide to come out. Mendoj se në një farë mënyrë Rita u detyrua ta pranonte hapur seksualitetin e saj. Nuk kishte zgjedhje tjetër. Ju desh të provonte se kënga e saj Girls frymzohej nga vet preferencat e saj seksuale. Tu tregonte atyre që e sulmuan se nuk e bëri thjesht për të qenë trendy. Më vjen shumë keq që e pranoi vetëm sepse e detyruan rrethanat. Kush është fan si Rita Ora se di se çfarë të pres prej saj dhe e di se ajo ka shprehur gjithnjë lëkundje për seksualitetin. Ajo e ka konsideruar veten gjithnjë të lirë në këtë aspekt. Prandaj nuk mendoj se është e drejtë që ju desh ta deklaronte në këtë mënyrë. Në fakt, Rita Ora ka dhënë shenja edhe më herët në lidhje me seksualitetin e dyzuar, edhe pse çuditërisht, me sa duket askush se mori seriozisht. 4 vite më parë, historia e shumë përfolur me supermodelen britanike Cara Delevingne mori komente ironike nga mediat botërore, shfaqet e shpeshta të rritës me luaneshën e pasarelave, të cilën e konsideronte nusën e vet apo shpirtin binjak, u trajtuan si një strategji e biondes bukuroshe për vëmendjen e paparacëve. Madje nuk mbeti vetëm me kaq. Cara dhe Rita dhuruan momente intime në videon e Face Melt, pjesë e albumit të parë të Ritës. Por nëse në atë kohë mendoi si një lëvizje e përllogaritur për të kapur tregun, fatkeqësisht dështoi. Pavarësisht stilit avantgard të këngës dhe imazheve provokuese, Face Melt vleu më tepër si një eksperiment në karrierën e Ritës, asokohe në majat e suksesit në Britani. Në këtë këndvështrim, deklarata e Ritës për seksualitetin, fill pas publikimit të projektit që pret ta katapultoi drejt famës, nuk mund të mos ngjallë dyshime se është një strategji e pastër marketingu. Por sa janë gjasat që të jetë vërtet kështu? When it comes to coming out, I think it's completely different kettle of fish. Kur diskutojmë nëse është apo jo një vendim strategjik, duhen marrë në konsiderat edhe aspektet të tjera, se përse një artist i caktuar vendos të deklarojë seksualitetin. Veçanërisht nëse e bën një kohë kur këngët e tij nuk po shiten apo kur nuk po merr më të njëjtën vëmendje nga media. Por edhe në këtë rast duhet keni parasysh se ata nuk po e shpallin seksualitetin vetëm për fansat. Me shumë gjasa po e zbulojnë edhe për familjen apo edhe për veten. S'mund thjesht ta kalosh duke thënë po e bën qëllimisht. Në shumicën e rasteve mund të të shkatërrojë karrierën. Këtë moment as pak të lehtë, Yusuf e ka përjetuar vetë. Ai është një prej personazheve të medias që e ka deklaruar hapur pavendosmërinë seksuale, që botërisht njihet me termin queer, pra i pavendosur. Dhe meqense Girls preku artistet që ashtu si ai e kanë deklaruar pëlqimin si për vajzat ashtu edhe për djemt, ja cili ishte reagimi i gazetarit pasi dëgjoi vargjet e shumë diskutuara. Personally speaking, when I first heard the lyrics to Rita Ora's Girls, I didn't think personalisht kur dëgjova për herë të parë këngën e Rita Ora's, nuk e mendova ka gjatë. Mendova është thjesht një këngë pop limonat, plot me yje popi si Charlie XCX, Bibi Rexha, Cardi B dhe Rita. Sinqerisht s'më bëri ndonjë përshtypje, nga njëri vesh më hyri, nga tjetri më doli. Këngë limonat. Nëse rrie analizon me lapse me letër, mund gjesh plot gjëra që nuk shkojnë. Ka plot këngë, pa fund këngë ku jepen mesazhe shumë negative se sa thjesht ndihem tap dhe lesbike. Mund ta kuptoj përse teksti ka fyer disa njerëz, por besoj se shumica e njerëzve smerren ka gjatë me mesazhin. Është një këngë e kapshme dhe kaq. Pavarësisht gjyqit të ashpër nga kolegët artiste, Rita Ora duket se gjithçka po i shkon sipas planit. Pas publikimit të Girls,
Turi me të njëjtin slogan po mbush plot sallat e koncerteve kudo nëpër Britani. Dhe qoftë apo jo një strategji biznesi, veçpallja si biseksuale apo e pavendosur, mbetet një hap i guximshëm. Mendoj se sot biseksualiteti dhe pavendosmëria po pranohen gjithnjë e më shumë si pjesë e kulturës masive. Homoseksual ka patur kahera në industrinë e muzikës, filma apo televizion, por asnjëherë më shumë se sot nuk ka patur një retorik kaq të hapur mbi këtë çështje. Tani gjithnjë e më shumë njerëzit flasin pa frikë që, e di çfarë, unë nuk jam plotësisht heteroseksual. Nuk më pëlqejnë vetëm burrat apo nuk më pëlqejnë vetëm gratë. Sepse seksualiteti nuk kategorizohet vetëm në homoseksual apo heteroseksual, është një aspekt shumë më i gjerë. Mishte jo vetëm atë, kjo ishte gjithçka kishim përgatitur dhe sot. Për ju shpresoj të jeni argëtuar në shoqërinë tonë, ndërkohë mos harroni, ritransmetimi është si gjithmonë të dielën orën 12:15 në televizionin Klan. Ju uroj një fundjavë sa më të këndshme dhe mirë takofshim.